Hallo, guten Nachmittag. Was denn die Tierte dir wärm? Ja, wir mussten gerade beide sehr lachen, weil heute scheint die Sonne, wir tragen beide Brillen und dann sehen wir, dass sich das Licht immer in unseren Brillen spiegelt. Aber jetzt genießen wir halt die Sonne und wir hoffen, dass dieses Blitzen in unseren Augen nicht zu sehr stört bei unserem Live. Po, të më thënë para se të fillonim një pak e patëm një seancë praktike me syzat edhe me diellin, po është mirë edhe nga një herë edhe kur ndryqon dielli. Po, Ja, genau. Letztes Mal haben wir über Arbeitsrecht gesprochen und zwar über Abwesenheiten am Arbeitsplatz wegen Krankheit und heute sprechen wir über Unfall, was man da alles denken muss. Sot do të flasim për aksidentin dhe marrëdhëniet në punë. Herën e kaluar kemi folur për sëmundjet dhe mungesën për arsyet e sëmundjes. Ja, und jetzt machen wir es wieder wie beim letzten Mal. Ich stelle dir Fragen und du gibst uns die gescheiten Antworten, liebe Lume. Und mal wieder ganz am Anfang. Was passiert, wenn ich beim Arbeiten einen Unfall habe? Faleminderit. E pyetja është çka ndodh në rast aksidenti në vend të punës. Punëdhënësi është i detyruar, është i obliguar që të kujdeset për shëndetin e punëmarrësit e punëtorit, kështu që në rast aksidenti punëmarrësi, do të thënë dikush nga firma ku ju punoni, duhet të mirret me këtë rast, do të thënë në rast aksidenti, të shikojë që t'ju kujdeset për ju në rast nevoje aty ku punoni ose edhe t'ju përcjell për spital ose të thrasë urgjencën. Do të thënë kjo është obligim i punëdhënësit. Kur të shkoni te mjeku, mjeku është i detyruar ta plotësojë një formular për aksidentin në fjalë, do të thënë për trajtimin që ai e ka bërë, dhe këtë formular pastaj ja dërgon punëdhënësit edhe sigurimit të punës, sigurimit aksidentor. Ja, und wie ist das jetzt, wenn ich in meiner Freizeit einen Unfall habe? Dihet se të gjithë punëtorët janë të siguruar për rastin e për aksidentin në vendin e punës. Ndërsa kur punëtor, do të thënë njerëzit që kanë një marrëdhënie pune dhe kanë një aksident jashtë vendit të punës ose jashtë rrugës për në punë, ata janë të siguruar, por në këtë rast, do të thënë duhet vetë ta bëjnë, ta lajmërojnë aksidentin, ta lajmërojnë, do të thënë se pari shkojnë vetë, do të thënë te mjeku, mjeku e bën plotësimin e atij formularit për aksident, por ju jeni të obliguar ta informoni punëdhënësin se nuk shkoni në punë shkaku që jeni aksidentuar. Kjo është shumë e rëndësishme edhe pastaj, do më thënë, pastaj shkon e njëjta gjë me sigurimin aksidentor. Ja, jetzt muss ich gerade wieder eine technische Frage. Da mal um, ich habe einfach einen weißen Stirn. Jetzt, wir gehen ein bisschen hier, was auch immer. Wir versuchen ein bisschen hierher, vielleicht wird es hier besser. Ja, hier ist ein bisschen besser, ein bisschen weiß heute, aber nichtsdestotrotz. Also, fahren wir weiter. Genau. Fahren wir weiter. Jetzt nehmen wir an, ich bin arbeitsunfähig wegen einem Unfall. Und jetzt, wie ist das mit dem Lohn? Kriege ich weiterhin meinen Lohn? Në rast të aksidenti, është fjala a paguheni, a marrni rrugën, po, kjo gjithsesi është e garantuar, dhe pas 3 ditësh, do të thënë, pagesa bëhet nga sigurimi aksidentor, por kjo në 80% të rrugës që e keni marrë. Do të thënë, kjo është për aksidentet në përgjithësi. Ja, eben, wie du sagst, ich kriege 80% des Lohns vom dritten Tag nach dem Unfall an. Jetzt spielt es eine Rolle, wie viele Stunden pro Woche ich arbeite. Gibt es ein Minimum? Ja, genau. Puna që nëse punoni më pak ose më shumë, kjo është e rëndësishme për atë që personat e cilët punojnë më pak se 8 orë në javë, ata janë të siguruar për aksidente profesionale në vendin e punës ose rrugës për në punë, ndërsa aksidentet që ndodhin gjatë kohës së lirë,
nuk janë të siguruar, kështu që personat që kanë marrëdhënie pune me një kohë më të ulët se sa 8 orë në javë, duhet të sigurohen për aksidente në mënyrë private, do më thonë të sigurimi shëndetësori tyre. Eben, genau. Ich muss also, wenn ich weniger als 8 Stunden arbeite, eine Nicht-Berufsunfallversicherung machen, damit ich dann auch versichert bin. Genau. Jetzt, wie ist es so? Wie lange erhalte ich denn meinen Lohn, wenn ich arbeitsunfähig bin? Sikur se edhe në situatën e mungesë për sëmundje që kemi cek javën e kaluar, ne, dhe më thonë, personi e merë, është, dhe më thonë, e ka të drejtën ta marë rrugën, dhe më thonë, për atë kohë që nuk punon për shkak të aksidentit. Dhe më thonë, si pas ligji nuk e cekë ndo një kohë të caktuar, por si pas jurisprudences, thuhet që, dhe më thonë, gjatë shërbimit, dhe më thonë, kjo kalkuluhet si pas viteve të shërbimit që ju e keni në vendin e punës, dhe më thonë, nga viti i parë, derin, dhe më thonë, me ditë të caktuara, derin në 90 ditë, pastaj prej vitit të parë e deri në vitin e 5 me, do të thënë me 180 ditë. Ja, und jetzt, wenn ich arbeitsunfähig, wenn ich einen Unfall hatte, kann man mir kündigen? Kur jeni në mungesë në punë për shkak të një aksidenti, ju nuk, do të thënë ju jeni të mbrojtur edhe nga mundësia për t'ju lëshuar fletëshimin nga puna, nga punë dhënësi, kështu që ju jeni të mbrojtur nga kjo për një kohë, do të thënë nga viti i parë 30 ditë, viti i dytë i punës prej, do të thënë prej vitit të dytë deri në vitin e 5, jeni të mbrojtur për 90 ditë e pasaj prej vitit të 5 e më tej keni të drejtë deri në 180 ditë. Da man fand den Moss, ju ipet, ilschim ngapuna. Vielen Dank. Jetzt noch eine letzte Frage, Lume. Jetzt, ich habe ein Arbeitszeugnis und jetzt sagt, habe ich vielleicht viel zu tun an der Arbeit oder der Arbeitgeber sagt, ja, komm trotzdem arbeiten, obwohl du ein Zeugnis hast. Kann ich das oder passiert? Also, wie ist das, wenn ich da trotzdem gehe? Kur jeni të më thënë në të drejtën, të më thënë kur jeni në kohën e aksident, që keni pësuar një aksident, edhe keni një certifikat e mjekut, e cilë ju vërteton që ju jeni smurë, të më thënë ju nuk jeni të aftë për punë, edhe me gjitha të shkoni në punë, ose me vetë dëshirën tuaj, ose punëdhënë si juaj, i kërkon që ju të shkoni në punë. Kjo, ju duhet të keni kujdes se ju e merë një rezikun për këtë, do më thënë derisa e keni një certifikat të mjekut, që ju jeni pa aftë për punë, është shumë e mirë të kujdeseni dhe të rrini në shtëpi, gjatë saj kohë, mund të dhe të, do më thonë, të kundështani është krejt normale e punëdhënësit, dhe të thonë, jam smurë dhe e kam këtë, sepse për ndryshe, nëse e shkoni kështu në punë, ekzistojnë pasaj pasojat e tjera, sigurimi aksidentor në fjalë, do të kërkoj pastaj që ju ta dëm shpërbleni për kohën, sepse ju paguan që ju të rrinë në shtëpi dhe ju keni punuar, ose edhe tjetra nëse ndodhi diçka në vendin e punës, ju jeni pastaj përgjegjës, sepse normalisht, do të thënë, ju nuk duhet të shkoni të punoni në kohën kur ju nuk jeni të aftë për punë. Vielen Dank, Lume. Und ja, das wär's für heute zum Thema Unfall. Ein sehr hell beleuchtetes Live heute, genau. Ja. Nächste Woche ist eine spezielle Woche, weil wer hier in der Schweiz ist, hat Weihnachtsferien und viele von euch nutzen diese Ferien, um Familien zu besuchen, vielleicht zu Hause in Kosovo. Wir werden sicher ein Live machen, aber ein spezielles. Wir werden vielleicht nicht am gleichen Ort sein. Und wir machen ein Weihnachtsferien live. Wir werden uns auf jeden Fall sehen nächste Woche. Si që thotë edhe Sigrid, do me thënë nga jave ashme fillojnë edhe pushimet e dimrit. Shumica përfiton që të kthehen në vendlindje, ose të udhtojnë pak, ose të pushojnë pak. Nga jave ashme, në javën ashme do të kemi një live, të shohim nëse bëjmë, do me thënë, këto ose në distancë me njëra tjetërën, por do të mbajmë, do me thënë, do të bëjmë pak më special,
Edhe në ndërku, juve ju dëshirojmë të mbaroni edhe këtë javë punën në mënyrën më të mirë e pasaj të pushoni ku do që jeni, në Zvicër, ose edhe në vendlindje, ose në për Evropë, ose bot ku do që jeni. Ju dëshirojmë sa ma pak aksidente, edhe në vend punës edhe jashtë asaj, edhe pra ju lem takim javën e ashme për një live në shtat tjetër ju në këtë mënyrë. Sot ishim të ndrequara në mënyrë speciale nga djeli, edhe ju lem takim pra javën e ashme me një 3 minuta këshilë. Ja. Vielen Dank, euch eine ganz wunderbare Woche noch und ja, bis nächste Woche. Mir dita. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Oh Gott, ditën e mirë. Ne, noch nicht natën e mirë, aber du. Miru pafshim, das kann ich. Miru pafshim. Miru pafshim. Faleminderit. Faleminderit. Ditën e mirë.